Unë tani e mora vesh që Xhibuti është në Afrikë. Nuk ndihem mirë unë se marr rrogën e tij. Se ça pedagogu je ti kur nuk je student? Ose pedagogu, studenti që thotë: "Profe, ma kalo një copë pese, vlla, se do ikin në Angli." Edhe ti ke atë krizën morale, t'ja jap pesën, ta çoj në Angli këtë, është gabim. Po ta ngel, ja nxi jetën më keq, se sistemi është i kalbur i gjithë. E ne flasim për drejtësi, kush do japi drejtësi më, kam prodhimi i kësaj shkolle? Kush do japi drejtësi kur në një parti politike unë jam trajtuar, Ervini është trajtuar si armik? Se thua fjalën, po ne fjalën kemi. Po s'më pëlqen, mër zotri, që më thua 1 kilometër, kemi kilometrin e fundit, kilometrin e fundit, nuk më pëlqen, vlla, me sa, si e mat kilometrin ti?